dhe zotrin, ju përshëndes nga Target në Albania Screen. Sot jam me zotin Armand Ali, imam i xhamis Unazare. Duhet ju kërkoj ndjes për parashtesën, por që për shkak të etikës profesionale dhe me që jemi në televizion, ju përmenda fjallën zoti Armand Ali. Edhe më duhet ta përmend këtë edhe për gjithë pjesën tjetër të emisionit. Dua të flasim sot për gjyqin kundër xhihadistëve në Shqipëri. Është një gjyq që natyrisht ka thithur vëmendjen e mediave dhe jo vetëm të tyre, por gjithë shoqërisë shqiptare. Por përpara se të kalojmë tek ky gjyq i famshëm, edhe jo vetëm se është i famshëm për shkak se bëhet fjalë për një risi në procedimin penal shqiptar për luftën kundër ISIS dhe rekrutuesve dhe grupi i ashtuquatur xhihadist zoti Ali, por që le të flasim së pari për terrorizmin dhe për islamin. Çfarë duhet kuptojmë me terrorizëm islamik dhe anasjelldhas? Ku fillon terrorizmi, ku përfundon islami, ku fillon islami dhe ku përfundon terrorizmi? Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, të mëshirëplotit, falenderoj Allahun që më mundsoi të jem gjallë sot, të jem prezant në këtë vend, dhe falenderoj pastaj të gjithë ata që u interesuan për këtë emision, ju prezantuesin, edhe stafin, edhe gjithë ata që na dëgjojnë. Faleminderit. Islami është një sistem jetese të cilin Allahu e ka zgjedhur, e ka përsosur për njerëzit në tokë. Allahu ka dërguar dhe përpara se të shpallej profeti sallallahu alejhi wasallam si dërguar, ka dërguar dhe të dërguar të tjerë ose pejgamber në popujt e ndryshëm, në kohë të ndryshme, duke i zbrit ligjet e tij me të cilat njerëzit të esnin, të jetonin, të gjykonin në tokë. Islami, si thash, është një sistem i tërë jetese. Përfshin gjithë aspektet e jetës së njeriu mbi këtë tokë, edhe pasi të futet nën dhe pasi të vdes, dhe në botën e përtejme në ahiret. Allahu e krijoi njeriu, e përsosi atë në krahasim me krijesat e tjera. I krijoi pastaj atij mundësitë në sipërfaqen e kësaj toke për të jetuar, dhe qëllimi i vetëm për të cilin e krijoi njeriu dhe e solli në këtë tokë është që ta adhuroj Zotin, ti dedikoj atij gjithë adhurimet, ti përkushtohet atij. Kjo nuk do të thotë që përkushtimi ndaj Zotit apo adhurimi i Zotit është një mbyllje në faltoren, në rasti konkret në xhamin, që është faltoria e muslimanëve, apo në faltoret e tjera të popujve të tjerë dhe të feve të tjera. Por njeriu gjithçka t'ia dedikoj atij. Ka adhurime të veçanta që janë vepra konkrete, fjalë konkrete që kryhen me qëllim kënaqësinë dhe fitimin e kënaqësisë së Zotit, ndërkohë që gjithë veprat e tjera të përditshme që janë pjesë e jetës së tij normale, qoftë edhe puna, ku njeriu punon në mënyrë të lejuar, duke u përmbajtur rregullave fetare dhe rregullave njerëzore, arrin që me niyetin, me qëllimin e tij të mirë, t'i kthej ato në adhurim, në vepër që pëlqehet prej Zotit krijuesit të gjithçkaje. Feja islame, thash, është sistem jetese. Kurani, çfarë kuptojmë me sistem jetese, zoti Ali? Sistem jetese që ka të bëjë me gjithë aspektet e njeriu, pra jo vetëm me botën shpirtërore, jo vetëm me xhamin si faltore, një vend e ndërtuar për të kryer adhurimet kundrejt Zotit, por se është sistem jetese që ka të bëjë me gjithë jetën e njeriu. Prandaj nëse do të shikojmë në Kur'an, dhe Kur'ani është gjysma kryesore e fesë islame, e bazave të fesë islame, ndërsa gjysma e dytë e pandar nga Kur'ani është sunneti i profetit alayhi salam, ose rruga, metodika, fjalët e tij, urdhrat dhe ndalesat e tij, të cilat kanë qenë shpallje prej Zotit të botëve, ashtu si dhe vetë Kurani. Por Kurani, në dallim nga fjalët e tjera të profetit Muhamedit alayhis salam, Kurani është një pjesë e cila lexohet dhe me të adhurojmë Allahun me leximin e tij dhe këndimin e tij gjatë faljes, kryes së faljes. Ndërsa rregullat e tjera që kanë zbrit profetit alayhis salam janë pjesë e pandar e legjislacionit fetar islam, e sistemit të jetesës. Feja islame, thash, ka të bëjë me gjithë aspektet e njeriut, jo vetëm me xhamin faltoren, por ka të bëjë me familjen e tij. Nëse do të lexosh në Kur'an, do të shikosh se në Kur'an ke kodin e etikës që duhet të ketë muslimani dhe besimtari. Çfarë përmban kodi i etikës? Në lidhje me gjithë njerëzit e tjerë, mënyrën se si duhet të sillesh me të tjerët, si duhet të përkrahesh, duhet të ndihmohesh me të tjerët në vepra të mira dhe në devotshmëri, kështu urdhëron Allahu në një ajet kuranor. Ndihmoni mes njëri tjetrit në vepra të mira dhe në devotshmëri, dhe mos u ndihmoni në gjunahe, mëkate dhe vepra jo të mira apo armiqësi. Pra mos u bëni bashkëfajtor. Po. Thash në Kur'an gjen kodin e etikës të sjelljes. Muslimani duhet të ketë me të afërmit, me komshit,
me prindrit e ti dhe me gjithë njerëzit e tjerë. Në Kur'an gjen kodin penal disa prej shëriat. Veprave shëriati. Shëriati është gjithë sistemi që po përmend. Gjithë ligji që Allahu ka zbrit për muslimanët. Në Kur'an gjen kodin penal, po ashtu një pjesë e tij gjen dhe në thënjet e profetit sallallahu alaihi wasallam, dëshkimet e veçanta është përmendur për to se çfarë gjykimi kanë. Që në atë kohë që ka zbrit Kur'ani, edhe i njëjti legjislacion është gjithë përfshirës dhe i pandryshuar deri në ditën e Kiametit për muslimanët. Në Kur'an gjen histori në një farë kuptimi, në mënyrë që njerëzit të nxjerrin mësime. Historia është për të nxjerrë mësime dhe për të rregulluar dhe për të përpjekur dhe për të ndryshuar gabimet, defektet në të ardhmen. Në Kur'an flitet për lajmet e popujve të mëparshëm, për ata të cilët e besuan Zotin dhe shpërblimi i tyre në jetën e kësaj bote apo çfarë do të pres në botën tjetër. Në Kur'an flitet për popujt e mëparshëm të cilët e kundërshtuan Zotin, e mohuan, bërën ndaj tij gjunahe dhe krime nga më të mëdhat, dhe krimi më i madh që mund të bësh kundrejt Allahut, krijuesit të gjithçkaje, është idhujtaria, të adhurosh idhuj, gjëra të kota, pa vlerë, gjëra të ngurta, drur, gur, apo qoftë edhe njerëz të mirë, qofshin të gjallë apo të vdekur. Ky është nga krimet dhe nga padrejtësitë më të mëdha. Në histori të ndryshme, pra në Kur'an përmendet popujt e mëparshëm të cilët e kundërshtuan Zotin, me këto lloje kundërshtimesh që përmenda apo dhe të tjera, dhe çfarë ndëshkimi ai u dha në jetën e kësaj bote dhe çfarë do t'i presë edhe në botën tjetër. Në Kur'an flitet për lajme të cilat do të ndodhin. Të cilat, profetësi. Profetësi. Të cilat kanë ndodhur pas vdekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam ose gjatë jetës së tij, apo janë akoma dhe nuk kanë ndodhur, presim që të ndodhin, siç është Kiameti apo shkatrimi i sistemit të kësaj jetese në jetën e kësaj bote që kemi dynjas dhe pastaj kalimin në botën tjetër. Zoti Ali, ju në fakt përmendni kodin etikës, por pyetja ishte për terrorizmin dhe lidhja e terrorizmit apo mos lidhja e qartë me Islamin. E qartë. Pa me dy fjalë si tash, feja islame dhe shariati, Islam, fjala shariat do thot ligj. Dhe Allahu thot në Kur'an çdo popull ne më parë kemi bërë atyre një ligj dhe një metodik me të cilën ecin. Pra fjala shariat nuk është ndonjë fjalë fantazm, të cilën kur e përmend dhe e dëgjojnë njerëzit që nuk kanë informacion rreth saj, mendojnë se shariat do të thotë prerë kokash apo djegje njerëzve për së gjalli apo vepra monstruoze, vepra të cilat fakt kanë ndodhur dhe po ndodhin ditën sot. Kanë ndodhur, po ndodhin edhe mund të ndodhin, Allahu na ruaj prej tyre. Shariat është ligj. Gjithë feja islame me legjislacionin e saj që thash përfshin gjithë këto kodet e etikës, e kodin penal, e kodin e procedurës penale, e gjithë aspektet e jetës së njeriu, se si duhet të sillet njeriu në shtëpinë e tij, me komshit, me të afërmit, me prindrit e tij, me fëmijët e tij dhe me gjithë njerëzit e tjerë, qofshin ata besimtar apo jo besimtar. Përfshihen të gjitha në Kur'an. Thash, Zoti e krijoi njeriu, i caktoi atyre pas zbritjes së shpallis të profeti Muhammed a.s. këtë legislacion, këtë ligj, këtë shëriat që po themi, në mënyrë që njerëzit të ecin si pas ti. Zoti që krijoi njeriu e di shumë mirë se çfarë i bën dobi atij dhe prandaj ja ka vendosur rregullat bazë kryesore të cilat janë të pandryshueshme. Për shembull, meqense do të kalojmë te tema e terrorizmit. Terrorizmi nuk ka akoma një definicion të saktë të prerë që është vendosur të themi që në filan vit dhe gjermë sot apo dhe në vazhdim do të jetë i njëjtë dhe i pandryshuar. Përkundrazi me kalimin e kohës në vende të ndryshme i jepen definicione të ndryshme, kështu që baza dhe themeli mbetet i qartë kam shtymin për publikun. Megjithatë dhe bazat shpeshherë ndryshojnë. Për shembull, nga një lexim i shkurtër nga enciklopedia online Wikipedia në gjuhën shqipe. Shkurtimisht pak pjesë nga ato që thuhen. Shprehimisht, terrorizmi konsiston në kryerjen e një krimi nga një individ, grup apo shtet. Terrorizmi përdoret për të ngjallur tek njerëzit një ndjenjë frike e cila në shumë raste është shumë më e madhe se sa vetë këto akte. Terrorizmi dhe vepra terroriste kanë dy shënjestra, gjithmonë sipas Wikipedias. E para popullsin, e dyta dikasteret e rëndësishme të një shteti. Shkaqet e terrorizmit përsëri sipas Wikipedias janë politike ose për destabilizimin e një shoqërie, por edhe për hakmarrje. Origjina vjen nga fjala franceze terrorizm,
e cila origjinën e saj e ka nga fjala latine terreo, që do të thotë friksoj. Dhe pak a shumë gjitha gjuhët e botës kur flitet terrorizëm, në gjuhën përkatëse e ka këtë qëllim friksim me anë të veprave. Në fillim kjo fjalë është përdorur dhe i referoi në mënyrë specifike terrorizmit shtetëror. Thashë ka nga gjuha franceze origjinën dhe është përdorur shprehimisht duke pasur si qëllim terrorizmin shtetëror në periudhën 1793-1794, kur në Francë mbi zotëronte një sundim i cili u quaj tekstualisht mbretërimi i terrorit. Me kalimin e kohës pastaj, këto shprehje u ndryshuan dhe kaloi më shumë si vepër apo ideologji e cila ka të bëj me personat veçantë ose grupacione. Zotë Ali, ju posilni shëmbuj të, le themi, definicionit të shkruar të terrorizmit. Atëherë për marveshën e fjales, veprat që sot po shfaqen në televizionet kryesore botërore, në çdo televizion shqiptar, veprat cilat i sisi burret për ndëshkimit e tyre, prerja e kokja, njerëzve të ndryshëm, apo gjymtimi i tyre, hedhja nga lartësit, vrasjet, me djegje, tjerë, edhe të fëmijëve shpeshherë. Në botë kuptimin tuaj, por le të themi edhe të një muslimani, si një përfaqësues musliman, a bëjnë bazën e bashkësisë së veprimeve terroriste apo jo? Terrorizmi thash është një fjalë që origjinën e saj e ka nga vendet perëndimore. E pa. Jo, duke bërë një qasje konkret. E qartë. E dyta, për fat të keq në shekullin e 21 që mori ose në fundin e shekullit të 21 dhe tani në këto vite që jetojmë nga ky shekull i ri, në shumicën e rasteve, të themin 99% të rasteve, përdoret vetëm në lidhje me islamin ose muslimanët. Dhe shpeshherë është bërë pjesë e pandar e fjalës islamik, terrorizmi islamik, edhe pse po shikojmë këto muajt e fundit një farë ndryshimi në përdorimin e kësaj fjale nga vendet ndryshme, nga shtetet ndryshme, që mundohen të ishmangen fjalës terrorizm islamik për të mos godit direkt muslimanët apo islamin. Megjithatë shumë pak ndryshon sepse përsëri ata të cilët janë në shënjesë dhe etiketohen me ekstremizëm apo terrorizëm janë përsëri musliman. Ndërkohë që thash vetë sipas definicioneve të tyre, çdo kush i cili bën vepra të tyre, duhet i përfshi kjo fjalë. Por nëse do të ecim me gjithë definicionet që kanë ndryshuar në vite të ndryshme, atëherë do të shikojmë se më shumë këtë fjalë e meritojnë shtete të cilat sot pretendojnë demokracinë, lirinë e fjalës, për hapjen e paqes, stabilitetit në botë, se sa ata që po akuzohen në të vërtet. Terrorizmi nuk lindë vetë se aty ku ka dhunë, në qofë se nda një populli të varfër, të dobët, pa përkrahje, do shtrësh dhunë, nuk ka mundësi se si të ta kthej, sepse është i pa fuqishëm, dhe fillon dhe kalon në vepra të cilat pasaj mund të quhen terrorizm. Mund të quhen apo quhen? Mund të quhen ose quhen. Për që me drejt për drejt, zotë Ali? Kundër përgjigje pra e dhunës që ushtrohet. Prandaj, nëse do të shikojmë dhe kthehemi, pa i gjikuar se janë realisht terrorist, këta islamik në thonjza që po akuzohen, do të shikojmë se ndodhë në vende në të cilat janë bërë luftra. Zotë Ali, shtetet e huaja në botëkuptimin dhe në perceptimin e shisave të mia, ajo çfarë kuptoj nga definicioni apo retorika juaj, është le të themi një qasje tjetër që ju nuk i konsideroni terrorist, por në qoftë se nuk janë terrorist, a janë islamist? Nuk ka mbaruar akoma. Thash, nëse do të shikosh në këto vende ku flitet se ka terrorist apo akte terroriste në shumicën e rasteve, do të shikosh se janë vepra që ndodhin në vende që janë pushtuar, në të cilat shtetet perëndimore po ushtrojnë dhunë dhe terror me forma nga më të ndryshme. Shumë gjëra për atyre që shikohen në media nuk do të thotë se janë gjithmonë të vërteta. Nuk po flas vetëm lidhje me çfarë flitet ISIS-i apo vende të tjera ku ka grupe që quhen terroriste, janë apo s'janë terroriste. Por se në përgjithësi në media, shpesh herë ka dezinformacion. Në rastin konkret, dalin video të ndryshme ku thuhet se ISIS-i ka ekzekutuar kaq persona, me djegje, me varje, me hedhje, etj. Vetë studimet që bëhen rreth videove, dalin se janë të gjitha fotomontazhe. Atëherë, si mund të besojmë diçka të tillë? Një gjë jam i bindur se kudo ku ka luftë, mund të ketë dhe krime. Nuk janë të gjithë njerëzit të aftë që të ruajnë qetësinë si në rastin e paqes, si në rastin e luftës, si në rastin e ebollëkut, si në rastin e vështirësisë dhe ngushtimit. Pra kudo ku ka luftë, krime ka pas historikisht në të gjitha luftrat. Po e marr si shembull nga historia islame, në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, ushtrit që
ishin përballë me romakët apo me popujt e tjerë, është gjendur pas betejave gra të vrara, nuk ishin luftëtare. Në asnjë lloj ligji nuk lejohet që të vriten njerëzit e pafajshëm, gratë, fëmijët, plejt dhe kushdo lloj tjetër, çfarëdo lloj moshe që të ketë, por që nuk është luftëtar, është njerëz i paqësor. U gjen një grua e vrarë dhe kjo u bë problem i madh. Dhe u tha që kjo nuk ishte si të luftonte, pra si mund të vritet. Dhe vetë profeti sallallahu alaihi wasallam ose komandantët e tij u hipnin urdha kur do kishte ndonjë betejë me popujt të ndryshëm, është luftuar me persin, me romakët apo me popujt të tjerë më të vegjël, gjithmonë i jepeshin porosira që mos vrisni pleqt, gratë, fëmijët, murgjit, priftërit në faltoret e tyre, mos prishni pemët, mos shkatroni ndërtesat, janë rregulla që përmenda më parë që Islami është kod, është sistem jetese. Midis kodit të vlerave që ju e konsideruat një kod etike dhe kodit fakteve, çfarë shikoni, Zoti Ali? Pak më i qartë. Kodi fakteve janë këto video që ju shpesher i konsideroni të pavërteta, nërko kodi i purifikuar, i pastër i vlerave është një kodi cili e lartëson jo vetëm njeri unë qënin e ti, por edhe veprimit e ti në përputhje me dëshirën e krijuesit, nërko që realiteti fletë krejt ndryshe. Thashë, shumë gjëra nga të që thua nuk janë reale, kjo s'do thotë se nuk ka gjëra reale. Pra nuk mund të mohojët e vërteta e qartë dhe asë nuk mund të vishet e kota dhe të konsiderohet si e vërtet. Pra thash vetë nga vende përëndimore që merë me studimin e çështjeve akteve terroriste, organizatave terroriste që i mbikëqyrin rastet të tilla, vetë i kanë deklaruar se janë më fotomontaje e para. E dita, thash, nëse do të flasësh për islamin apo diçka që do të lidhësh me fjallën islam nga mrapa apo islamik, atër do t'i përmbahesh rregullave kryesore. Thash, i dhash si shembull se çfarë porosish i jepte profeti sallallahu alaihi wasallam ose komandantët e tij ushtarëve të tyre para luftës. Pra, mos të ngacmohe, mos të preke asnjë lloj gjëje që s'kishte bënda me luftën, direkt, përveç luftëtarëve. Luftëtarët luftojnë me njëri tjetrin. Gjithçka tjetër që i veshët, nëse ndodh që dikush, qoftë musliman, qoftë me mjekër, qoftë pa mjekër, qoftë me emri musliman dhe me vepra dhe me emër, qoftë me emër jo musliman, por se me vepra musliman, nëse kryen diçka që nuk është në përputhje me rregullat e Islamit, me legjislacionin islam, me porositë e profetit Muhamedit alayhis salam apo vetë porositë e Allahut në Kur'an, kjo nuk mund të vishet asesi Islamit. Pra nuk mund të akuzosh gjithë muslimanët dhe të përhapësh, të bëhesh shkak për të përhapur islamofobi, t'i futesh të gjithë në një kallëp, nëse dikush prej muslimanëve bën një vepër të tillë. Ndërkohë që nëse dikush prej feve të tjera, besimeve të tjera apo qoftë edhe ateist, bën diçka, nuk i vishet kjo vepër ateizmit, as laicizmit, as krishterimit, as dikujt tjetër, por se flitet veçanti. Kur një jo musliman krijon një akt terrorist, vrasje në mes të ditës, njerëz të pafajshëm, shpërthim apo diçka tjetër, nuk konsiderohet terrorist, si rasti i Breivikut. Ndërkohë që edhe ai rastu konsideruar as terrorist. Prap e konsideruan jo si terrorist, si njerëz me probleme mendore, u anëshkalua. Zoti Ali, ju folët dhe për islamofobin. Kanë fakt islamofobi në Shqipëri? Flitet për islamofobi? Islamofobi ka pasur edhe ka. Herë shtohet dhe herë paksohet si pas gjendjeve, ngjarjeve të ndryshme, si pas ndikimit të medjave, në ndikojnë faktorë të ndryshme. Sa herë që futet dhe përhapet diçka që nuk është reale në lidhje me islamin, aqë herë përhapet islamofobia. Për shembull, po e marr si shembull, meqense flasim terrorizmi islamik, çështja e Sirisë është përhapur videoja e lavdërim muhaxherit, se preu një kokë personi që unë nuk e ka parë personalisht vetë, as nuk e di se sa vjeç ishte personi dhe as përse është kryer, domethënë, çfarë krimi kishte bërë. Por se e marrin një vepër të tillë dhe pastaj ia cilësojnë islamin. Ndërkohë që me dhjetra dhe me qindra koka muslimanësh që janë prerë nga ushtritë franceze apo të tjera evropiane në vendet e Afrikës Veriore, vendet arabe, që njihen, asnjëherë nuk janë cekur si diçka e tillë. Pra punohet me dy standarde. Kjo detyrimisht nxit islamofobin. Thon, islamikët janë ata që presin koka, ndërkohë që qindra koka harrohen. Sot, për shembull, lexova përsëri se gjet një varrez masive që është bërë nga serbët gjatë luftës së Kosovës. Nuk përmend njerëzit të thotë vepra terroriste, masakra etj., po anashkalohen. Ndërkohë që vetë ushtarët e UÇK-s, përderisa jemi shqiptar, po flasim dhe na intereson çështja e Shqipërisë, pavarësisht se brenda kufirit shqiptar apo jashtë, jemi një popull, një komsi,
ushtar të UÇK-s kanë kryer vepra të ngjashme dhe janë publikuar kohët e fundit, koka të prerat të serbëve. Nuk e dim se e kanë merituar ata serb atë gjë apo jo. A kishin prerë ata koka dhe ju pre e njëjtë gjë. Pra përse cilësohet i fryhet me të madhe në njërin krah një vepre? Kjo për shkak të anës objektive të veprës penale, për shkak se ana objektive i referohet pikërisht besimit dhe mbi këtë besim kryhet apo shfaqet ky akt, le të themi makabër vepër penale i dënueshëm sipas Kuranit, sipas zakoneve të mira, praktikës më të mirë mirëpranuar gjithësisht. Çështja e besimit, për mendimin tim personal, ndoshta jam ne vetëm ana objektive veprës penale bën që të etiketohet. Për mendimin tim, ndoshta shumica luftrave dhe aty ku ka mënyra pas krime, se si kryhet pra. Mënyra se si kryhet ose krimet. Çfarë kryhet? Krimet të tilla apo edhe luftrat në përgjithësi, në shumicën e rasteve për mendimin tim personal gjithmonë kanë pas gjithmonë ideologji fetare. Janë bërë luftime mes Romës dhe Persisë, ose mes Arabëve, qoftë para Islamit, apo pas zbritjes së Islamit me Persianët, apo me ata. Gjithmonë i kanë përkisnin feve të ndryshme dhe besimeve të ndryshme. Thash në shumicën e rasteve, jo gjithmonë. Në kohën e sot me pastaj, mund të ndodhin edhe për arsye të tjera, sepse njerëzit shikojnë më shumë botën materiale sot, ku ka burime nafte, ku ka të ardhura, gaz, edhe pse prapë në shumicën e rasteve, luftrat që kryen gjithmonë në vendet muslimane, aty ku Allahu ka dhënë bereqet dhe begati nën toksore, toksore dhe mbi toksore. Pa, të anashkalosh këtë gjë, të thuash objektiv, subjektiv, shqiptarët që u dhunuan nga serbi, nuk u dhunuan veç se ishin musliman. Sepse nëse do t'i futemi statistikave të shikojmë se sa, edhe pse është një pakicë e vogël që mund jenë ortodoks apo katolik, prej popullsisë shqiptare të Kosovës, nuk besoj se është masakruar dikush prej tyre. Sogali, përpara se të mbyllim pjesën e parë të emisionit që të jem i qartë, jo vetëm unë, por edhe shikuesit e mi në emisionin Target, pyetja ishte ku fillon ekstremizmi islamik dhe ku përfundon terrorizmi islamik? Të thash, sepse askush nuk dëshiron të veshë një epitet, një muslimani, një islamisti, i cili natyrisht ka rritet e tij, besimin e tij dhe drejtën për të besuar. Tash, cilësimi terrorizëm islamik ose ekstremizëm islamik është i gabuar. Ndërkohë që mua apo një muslimani tjetër nëse kryen një vepër që tregon ekstrem apo terrorizëm apo krim apo çfarë do lloj gjeje tjetër mund të ma veshësh mua fare mirë. Por jo islami tim. Edhe nëse unë pretendoj dhe bëj një vepër penale, pra ideologjia është e pastër? Ideologjia është e pastër dhe nuk ka pikë dyshimi. Nëse dikush e keq interpreton apo për arsye të ndryshme, dhuna psikologjike e tjera të tjera që ushtrohen ndaj tij, arrin të kryejë një vepër që është jashtë, është shkelje e qartë e ligjeve islame, kjo nuk i vishet islamit, por i vishet mua personalisht. Unë sot jam musliman, po marr si shembull, sepse unë kam lind musliman, kam djeka të besim, edhe inshallah i lutem Allahut gjithmonë që të vdes musliman. Mund të ndodhë që të ndrohem, nëse në kaloj një fe tjetër. Nëse unë kryej një vepër penale, a do të vishet fes tjetër? Jam përsëri unë ai që e kryeta. Pra përgjësia është individuale dhe jo e besimit. Gjithmonë. Do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare zot Jali, do të rikthehemi pas pak me grupin e xhihadistëve, të cilët po procedohen penalisht nga qytetet shqiptare në kuadër të luftës që vendi ynë po i bën pikërisht influencës së ISIS-it në Shqipëri. Rikthehemi pas pak, shikues nderuar. Kemi në studio shikues të nderuar, vijmë të flasim për ekstremizmin islamik e natyrisht dhe influencën e ISIS në Shqipëri. Zoti Ali, ju jeni imam i xhamisë tek Unazare, duhet të pyes për influencën e ISIS në Shqipëri, është një pyetje pa vend apo ka vend për të diskutuar dhe për këtë situatë? Ka asnjë problem të pyesësh për diçka, marrësh përgjigje. Ka ekstremizëm islamik në Shqipëri me influencë nga ISIS-i? Thash apo kush e thot përgjigjen? Jo, jo, përgjigjen do ta them unë inshallah. Por se këtë do quash ekstremizëm. Varemi gjithmonë tek shprehjet e fjalës dhe çfarë kemi për qëllim. Në qoftë se quan ekstremizëm zbatimin strikt të ligjeve fetare. Në qoftë se
quan ekstremizëm, mos dëshirën për të përzier çështjet fetare me politikën apo me ndikimet e tjera. Në qoftë se quan ekstremizëm, ecjen sipas rregullave të fesë pa pasuar dëshirat e njerëzve. Atëherë unë them me plot gojën që ka ekstremizëm fetar. Në qoftë se ekstremizëm fetar quan armisimin e njerëzve padrejtisht këdo që shikon, në mos ta shpresh direkt me të, por të nxitësh të tjerët që filanin, filan person, filan grup, pasuesit e kësaj feje, pasuesit e kësaj ideologjie, ti luftosh, ti persekutosh, ti dhunosh, ti mashtrosh, ti gënjesh, ti vjedhësh, sa që dëshiron, sepse me këta afrohesh te Zoti, ky nuk është ekstremizëm dhe një gjë e tillë nuk ekziston në fe. Apo ti marrësh jetën që është kulmi i krimeve, ti marrësh jetën e njeriu. Mund ti marrësh pasurinë, është diçka e vogël, mund të përtypet. Mund ti shkelësh nderin, është shumë më e rëndë. I merr dhe jetën në fund, kjo është kulmi. Thash, nëse është për qëllim kjo e dyta, nuk ka ekstremizëm islamik në Shqipëri. Pyete për ndikimin e ISIS-it në Shqipëri. Nuk mendoj se ka ndikim të madh. Duke qenë se nuk ka lidhje direkte të besimtarve apo xhallarëve këtu me atë krah për të cilin po flasim. Ama në kohën e sotme që jetojmë, koha e internetit, koha kur mund të shikosh çfarë të duash në kohë reale, nuk mund të hysh dhe ti kontrollosh të gjithë njerëzit se nga ndikohen. Media sot është mësuesi kryesor i gjithë njerëzve, jo i muslimanëve, i gjithëve. Media sot i mëson fëmijës së vogël se si duhet të rritet dhe si duhet të jetë i madhi. Të mëson se çfarë duhet të bësh në jetën tënde, me kë duhet të lidhesh në jetën tënde kur të arrish moshën e adoleshencës, pra që i vogël. Si duhet të fitosh? Si duhet të ecësh në jetën tënde? Si duhet të ngrihesh në shkallë për të pasur një post, për të qenë dikushi, për të kryer një personalitet, pa asnjë lloj censure. Kjo është koha e medjave të lira, koha e internetit. Shikon çfarë do dhe nuk ke njerëj më të kontrollosh. Rri tërë ditën në internet, nuk dëgjon më se çfarë mëson prindi. Rri gjithë ditën në internet, nuk dëgjon se çfarë po merr në shkollë. Shkojnë nxënësit sot, apo bie niveli i arsimit të nxënësit në përgjithësi. Shumë pak të krahasosh kohën tonë kur ishim në nxënës të vjeçare apo në të mesme me kohën e sotme, shikon që shumica sot nuk mësojnë. Shkojnë për të kaluar kohën, shkojnë për të zënë një shoqëri, shkojnë për të zënë një partner. Nuk shkojnë për të mësuar, për të shtuar dijen, për të marrë atë që i bën dobi nëse për t'i dhënë këtij vendi dhe kësaj shoqërie. Thash jeton në një kohë që nuk ka censur. Pra mund të ketë njerëz që ndikohen nga çfarë do llogjie, jo vetëm nga ISIS, nga çfarë do llogjie. E mira apo e keqe? Ka solidaritet mes shqiptarëve dhe le të themi veprave të caktuara të ISIS-it që të cilat në gjykimin tim subjektiv mbeten monstruoze. Solidaritet nga shqiptarët dhe besimtarët musliman shqiptar, u mendoj se ka me çështjen e popullit sirian në përgjithësi. Mendoj edhe jo besimtarët, edhe të krishterët, ortodoksët, të gjithë përkatësit kanë solidaritet me çështjen e popullit sirian në përgjithësi thash. Një popull që po dhunohet, që prej 4 vitesh, një popull që po masakrohet dhe ku askush nuk ngrin zërin. Shikohet monstruoziteti i një vepre që mund të bëj ISIS-i apo dikush prej tyre dhe pastaj harohen gjithë masakrat e tjera që bëhen tek populli nga regjimi i Esedit. Zoferi, rikthehemi edhe një herë tek hapësira e brendshme. Janë 9 persona të cilët etiketohen si grupi xhihadistëve apo rekrutues, nuk e di nëse po ju citoj drejt, nga Tirana, Elbasani, Peqini, Librazhdi, po procedohen penalisht në gjykatën e krimeve të rënda. Nuk e di nëse ju jeni të involvuar në advokimin e drejtave të tyre apo edhe të kauzës të tyre. Është një proces që ka një vit e pak, ka 13 muaj e gjysmë më saktë që ka filluar. Një nga iniciativat, nuk mund të them se është e vetmja, po një nga shkëndijat e këtij procesi që unë e quaj të manipuluar dhe të para pregatitur që në fillim, është janë drejtuesit
e shoqatës së komunitetit musliman shqiptar, të cilët, duke qenë se disa xhami, një numër i vogël xhamish në Shqipëri nuk janë në kontrollin e tyre, janë munduar që t'i futin në kontrollin e tyre me zor, me forcë. Ndërkohë që janë xhami të ndërtuara nga ose nga shoqata ose nga vet popullsia e zonës. Për të adhuruar Allahun, për të pasur një faltore ku t'i luten Zotit të tyre, krijuesit të tyre. Në veçanti, kanë të bëjnë me këtë çështje ish kryetari i kësaj shoqate, Selim Muça, dhe kryetari aktual Skënder Bruçaj, i katapultuar në mënyrë misterioze në atë post, duke shkelur gjithë ligjet e statutit të vetë kësaj shoqate, duke mos plotësuar asnjë kusht nga kushtet për të qenë kryetar në atë lloj shoqate. Dhe janë dy persona të cilët në procesin gjyqësor janë ftuar, janë thirrur dhe do të dëshmojnë në seancat në vijim. Thash, ky proces që nga fillimi është manipuluar, është bërë diçka e ngjashme me burgun e Guantanamos, me një dallim të vetëm sepse ndaj të arrestuarve po ushtrohet vetëm dhunë psikologjike. Ndërsa në burgun e Guantanamos normalisht kishte edhe dhunë fizike të pamenduar. Që prej 13 muajsh e gjysmë janë bajt në paraburgim, kaloi rreth një vit, dy javë përpara se të mbushë një vit nga arrestimi i tyre, më në fund prokuroria mbylli dosjet. Hetimet. Asnjë ditë të vetme, as prokuroria çështjes dhe as hetues të tjerë nuk kanë shkuar në burg tek të arrestuarit për t'i pyetur rreth akuzave. Jo, domosdoshmërisht duhet shkojë prokuroria çështjes, ja, ka oficer policisë gjyqësore. Shkojnë hetuesit, nuk ka shkuar askush. Dhe pastaj është pretenduar se të pandehurit nuk kanë dashur as të firmosin. Në nuk kanë çfarë të firmosin diçka që as e kanë lexuar më përpara. Vazhdon manipulimi i kësaj çështje edhe me fillimin e seancave gjyqësore. Gjithmonë janë shtyr, shpeshherë janë shtyr, janë kryer 6 seanca, një herë për shkak të mungesës të njëjtë pandehuri. Ndërkohë që në një rast të tillë është vonuar qëllimisht ose nga haresa nga vetë autoritetet e burgut, ose është vonuar për mos prani të avokatëve, ose është vonuar për mos pranim të dëshmitarve. 12 dëshmitar të thirrur në një seancë, asnjëri prej tyre nuk merr pjesë. Kjo të lë të nënkuptosh se është diçka e manipuluar, e shtyr qëllimisht. Sa që ka pas prej të pandehurve që në sallë, kur i shtën që do shtyhet, dikush prej tyre nuk ka duruar, ka thënë vdekshi gjëra atëherë. Në të mbash një vit e ca dhe pastaj të presësh akoma të shtyhesh për gjykim, nuk është normale. Është ushtruar ndaj tyre dhunë psikologjike në forma të ndryshme. Mbahen me orë të tëra, edhe në 6 orë, në bodrumet e gjykatës së krimeve të rënda, në një dhomë me lagështi dhe me errësirë, deri në orën 9 paradite kur zhvillohet seanca. Në kohë të ndryshme kanë dhënë nga 1 orë, nga 2 orë dhe 6 orë kanë thënë. Ata e dinë dhe nuk besoj se gënjejnë. Ushtrohet dhunë psikologjike ndaj tyre qoftë edhe në sallë, nga ndonjë prej policëve që i shoqërojnë gjatë seancës, i detyrojnë që dikush ti të ulesh mbrapa, mos lëviz përpara, edhe kur çohet dhe flet i bëjnë shenja me duar, pusho, hesht, ule zërin, mos bërtit. Kjo për shkak të solemnitetit në gjykim dhe procesit gjysor që natyrisht zhvillohet sipas një kodi etike dhe jo sikundër se dëshirojnë njerëzit që zhvillohet. Ka qenë më se normale, pra nuk është se ka filluar të bërtasi dhe të çaj. Dikush e ka toni më të lartë, dikush e ka më të ulët. E rëndësishme është të thot atë që i përshtatet atë. Po ashtu gjatë gjithë kësaj periudhe është fryr opinioni nga mediat në veçanti dhe nga gjithë strukturat e tjera. Gati kjo historia e xhedistëve është bërë një sag e vërtet. Çfarë ka të vërtet në këtë lloj historie, zoti Ali? Në këtë histori, sipas perspektivës tuaj gjithmonë. Është qartë. Në këtë histori unë mendoj se ka shumë pak gjëra të vërteta dhe këto nuk janë nga ato kryesore për cilat akuzojnë që janë tre nëna të ndryshme: rekrutim dhe financimi terrorizmit, apo nxitje për pjesëmarrje në grupe terroriste dhe për krijerjen e akteve të dhunshme apo terroriste, apo nxitje të urrejtjes fetare, etnike dhe racore. Thash, mund të ketë gjëra dytësore që kanë të bëjnë, por jo me këto. Nëse do të hedhë një shikim të shkurtër tek dosjet e pandehurve, në të cilat shpeshherë faqet thjesht përsëriten, e njëjta faqe ekziston disa herë, do të shikosh se faktet e vetme janë vetëm telefonatat që ata kanë bërë me familjarët, me shokët e tyre, ndonjëherë edhe fëmijët që flasin me njëri tjetrin me anë të telefonatave që kemi filan detyr në filan lënd nesër. Ose
takimet me njëri tjetrin, dil të rrugat, ikim bashkë me makinë të xhamia për të falur. Apo, shikon në doset e tyre numra që nuk ekzistojnë fare në emër të tyre, që s'kan lidhje fare, vetëm për të mbush faqet. Ose, shikon në doset e tyre telefonata të afërmve të tyre, apo persona tjerë që s'kan lidhje me dosjet, që janë kryer pas burgimit të tyre, pas arestimit të tyre. Shiko filan emision të TV Klani, në lidhje me Sirin. Tjetrit shikoj hapet e filan vend se ke emisionin direkt, e ke transmetim. Një nga akuzat kryesore për ta, është se në një ditë të vetme, shumica e tyre që janë 9 persona, edhe pse në media njëherë thuhet xhihadistët, njëherë thuhet imamët, prej tyre janë 2 imam dhe të tjerët janë besimtar. Një nga akuzat e rënda në thonjza, është se kanë shkuar së bashku shumica e tyre për ngushëllime në shpinë e Shaban Rashës, babai Diamant Rashës, njërit prej personave që kanë marrë pjesë në luftën në Siri dhe janë vrarë aty. Kanë shkuar për ngushëllime. Mund të shkosh te çdo lloj njeriu, mund ta kesh komshi, mund ta kesh shok, mund ta kesh të afërm, mund ta kesh të njohur. Të njëjtë persona mendojnë se është një histori e stisur, është komplet e stisur. Thash, nëse vilas unë kam sjell një kopje, një pjesë të dosjes së njërit prej të pandehurve, thjesht për informacion vet jashtë këtij emisioni ta hedhësh një sy, të mbushura me gjëra pa vlerë. Thash telefonata, hajde, eja, u kthye djalin në shtëpi, i bëri mësimet, apo thash numra të tjerë që s'kan të bëjnë fare me ta, apo numra dhe telefonata që s'kan asgjë të keqe fundi fundit dhe që janë bërë pas arrestimeve të tyre. Dhe gjithë kjo histori sa e cënon fakt bashkëtesën fetare në Shqipëri. Kjo histori apo nuk qëndrueshmërinë e vlerave të besimit. Për mendimin tim kjo histori nuk cënon as pak çështjen e bashkëtesës fetare, që përmendet shpesh në emra apo tolerancës fetare, sepse fundi fundit është një përballje e shtetit laik me disa besimtar musliman. Pra nuk është përballje e një institucioni tjetër, e një feje tjetër apo pjesëtarëve të një feje tjetër. Është një shtet laik që pretendon se është laik dhe pastaj mundohet që të futë hundët dhe të ndryshojë dhe të rregullojë sipas dëshirës çështjet brenda komunitetit fetar. Ja, është quajtur, jam imami i xhamisë Unazës së Re, edhe imami përpara meje që tani ndodhet i arrestuar në burg, Genci Ballo ose njohur me emrin Abdurrahim, jemi quajtur të vetëshpallur. Mund të quhesh i vetëshpallur nëse shkon në pronën e dikujt tjetër, në institucionin e dikujt tjetër dhe thua un jam i madhi, kryetari, imami, miftiu. Ama në një xhami, e cila është ndërtuar vetë nga banorët e lagjes, me 5 leksha, apo me dhuratat të dikujt tjetër që mund tjetë biznesmen, diçka e tillë, pa fondet e jashme, e ndërtuar vetë për të adhuruar Zotin, e drejtuar vetë nga ata që kanë ndërtuar. Zgjedhin vetë imam, pastrus, apo muezinin atë që thire zanin ku shkon ora, apo rojen e xhamis, si pas dëshirës e tyre, sepse vetë e kanë bërë. Si mund të quash të vetë shpallu? Një shoqat, që thash shoqata e komunitetit musliman shqiptar, kështu ekziston në statusin e saj dhe në gjithë marrëveshjet që janë bërë me shtetin shqiptar. Si mund të marrësh me zor, kush është ai ligj në botë, jo vetëm në kushtetutën shqiptare, por ai ligj në botë i cili të detyron që ti të marrësh pjesë personalisht vet apo së bashku me një ndërtesë apo me shtëpinë tënde apo me pasurinë tënde të bësh pjesëtar i një shoqate të caktuar? Asnjë. Nëse bëhesh pjesëtar, ke rregulla, detyrime të drejta, të cilat duhet i plotësosh dhe ti përmbahesh. Atëherë, si mund të akuzohem unë nga një institucion të cilin unë nuk i përkas? Të quhemi vetë shpallur. Kjo është një pyetje, në fakt pyetje për mua, sepse nuk jam gjendje të jap përgjigjen kësaj pyetje. Kjo është një pyetje me dëshirën për të ngjitur një përgjigje. Kjo është një pyetje të cilën vetë kjo shoqat nuk ka dashur të përgjigjet më. Dhe kur janë bërë emisione të ndryshme pasi është hapur pak detaje rreth kësaj çështje, asnjë prej tyre nuk mund të përballet më dhe të flasë. Zoti Ali, ajo që i intereson më tepër, mendoj unë në perspektivën time shoqërisë shqiptare, është harmonia fetare në tërsi. Dhe në momentin kur janë 9 persona të cilët me apo pa të drejtë janë hetuar dhe po gjykohen si një grup i strukturuar i xhihadistëve për të rekrutuar persona shtetit shqiptar për të luftuar në Siri, këtu ka diçka, lë një shije jo të mirë, një shije të hidhur, të ngjallë panik dhe frikë. A ka mundësi që kjo histori të mbyllet me një të vërtet të shtershme, përfundimtare? Thash e para është krejtësisht e montuar dhe nuk ka asgjë reale. Nëse do të ishte 100% ashtu siç thuhet, mundet të përbënde një farë rreziku. Thash nuk ka asgjë reale që këta persona të arrestuar të kenë rekrutuar një person të vetëm.
e kanë kërkuar dhe në seancat gjyqësore që na sillni një fakt të vetëm që kemi rekrutuar filanin apo kemi çuar filanin dhe filani ka bërë një vepër të tillë. Thash, siç thash edhe pak më parë, nuk ka të bëjë ky proces fare me tolerancën fetare që synohet më të madhe të përmendet shpesh kohët e fundit çuditërisht, ndërkohë që toleranca fetare, siç e quajnë ata që e përdorin si shprehje, është diçka që ka ekzistuar, por derisa mburemi si shqiptar që në Shqipëri ka tolerancë fetare ndër shekuj. Atëherë nuk ka nevojë ti kultivosh më shumë. E kemi në gjak. Unë personalisht që po flas, nuk mund të më bëj njëri politik të më mësoj tolerancën fetare, sepse unë tolerancën fetare e kam të jetuar. Unë kam një vëlla, edhe pse jemi familje muslimanësh, jemi nga fis nga Hoxhës, si thon njerëzit, edhe pavarësisht se kam dalë vet Hoxhës, se kam mbaruar shkollën për këtë gjë. Unë kam një vëlla vetë krishter. Ka qenë në vitin 90 që ka ndruar fen, është bërë krishter ortodoks. Me rregulla mund të jetë më i devotshëm në fenë e tyre sesa vet ata delvinjot që kanë lindur të krishterë dhe me këtë dëshmojnë të gjithë. Unë ja tregoj të tjerëve, nuk është puna për të mburrur, domethënë, po flas marr si rast konkret. Kushdo mund të shkojë dhe të pyesi apo të vijë së bashku me mua dhe të shkojmë në qytetin tim të lindjes në Delvin dhe të shikojmë se si sillen mua dhe si sillen me mua gjithë ortodoksit e lagjes time. Jam në një lagje të krishterë, ortodokse dhe shtëpia ime është shtëpia më afërt me kishën nga gjithë tjerat. 10 metra distancë nga cepi i shtëpisë time te cepi i kishës ortodokse. Dhe asnjëherë s'kem pas probleme të ndërsjellta nga dyja krahat. Biles në kohën e 97-s kur njerëzit gjenin rastin të vidhnin e të prisnin e të mashtronin, babai im, që sot është plak i vjetër, shpeshherë bënte punën e rojes së papaguar të kishës. Nuk ka qenë institucion që ne nuk na prish asnjë lloj pune. Dilte dhe kur ka pas, jo gjithmonë sepse ka pas raste vesh vjedhur, por se kur ka qenë i aftë edhe ka rastisur, ka dalë edhe ka shmangu njerëz që do futeshin, do thyenin, do dhunonin, mund të digjnin, më e pakta do vidhnin. Zot Ali, histori të tilla kur shqiptarët të mbrojnë institucionet e kultit janë pafund në PRD. Por histori kur shqiptarët marrin udhët për të luftuar për një vend tjetër, ndërkohë që Zotin mund të adhurojnë dhe në familjen e tyre, kjo është një tendencë që po shfaqet së fundi, në vitet e fundit, natyrisht frika dhe a mendimi për një situatë e cila mund të precipitojë më tej duke prishur të gjithë të sistem vlerash që kemi ndërtuar ekziston, atëherë kjo është pyetja. Nuk është diçka e re që po lind apo po theksohet sot, sepse shqiptarët edhe në shekuj më parë kanë marrë pjesë, kanë arritë deri në Spanjë me aqsa diun si vullnetar dhe nuk janë përmendur as po përmendën për luftuar për lirinë dhe për demokracinë e popujve. Po, dhe të gjithë ata shqiptar jam i bindur. Të gjithë ata shqiptar pa marr parasysh se mund të ketë edhe musliman. Petro Marko është njëri prej tyre. Jo, po flas për rastin konkret të Siris. Të gjithë ata shqiptarë janë i bindur, Allahu e di saktësinë 100% apo më shumë apo më pak. Janë bindur të gjithë ata që shqiptar që kanë shkuar në Siri, kanë shkuar për të dalë për krah popullit sirian të shtypur. Gjithë ky proces është pasojë e devijimit të pikpamjeve që ka shteti jon ndaj çështjes së Sirisë, sepse fillimisht është folur që nga ish kryeministri, nga gjithë mediat, në Kosovë u hapën baza servitore. Përfundimisht, ndërkohë që kur populli është proaktiv ndërkombëtarisht dhe nuk është proaktiv brenda kufijve të tij territorial. Dhe njëherë zoti Ali, unë falenderoj për prezencën tuaj në emisionin Target në ftesë hapur për emisionin ndihmë për të folur për tolerancën fetare, për të folur natyrisht për vlerat e Islamit dhe vlera të tjera të mirë pranuara gjithësisht. Dhe njëherë faleminderit. Ju falenderoj. Shikues të nderuar, ishte ky Target për ditën e sotme, duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, ndajemi këtu bashkë miru pafshëm.